Voyons donc. Portfolio. Shqipin pak të qaj investimi që bëra. E pashë që djetë supermarketi, edhe dje kishte shumë ratë, nuk e mora dot, edhe shkuam sot, por nuk e keni idenë se sa e fuqishme që është. Nuk e di se si kisha blerë këtë verë që më përpara. Se nuk është e kam parë në Shqipëri, po që është shumë e mirë. Edhe shumë e fuqishme, edhe është me karikim. Kishte dhe karikusin e vete. Edhe bëri vetëm 7 euro. Po flisja me një nga gocat, me një prej jush në Instagram, edhe sa më pyeti ku e ke marrë. Edhe kishte bërë scanning, edhe kishte gjetur tek Amazon, jo te Amazon, tek shqetave që porosit edhe nga Shqipëria, AliExpress, bravo. Edhe kishte gjetur, e kishte porosit 8.ca euro bashkë me dërgesën, po që është shumë e mirë. E kam dhe kartonin, po e kam tek makina që t'ua tregoja mu me detaj. Ne erdhëm sot tek njëti plazh. Plazhi këtu është fantastik. Është, nuk e di, ato po diskutoni me Jonin që parë që plazhi edhe çdo gjë, ushqimi është super cilësor, por e vetëm një gjë që nuk në krahasim me Shqipërinë, domethënë janë hotelet. Hotelet ne i kemi shumë luks, shumë kanë më shumë kushte, kurse këta investojnë shumë tek ushqimi, tek kërruar të Jonin, më sajron. Tek ushqimi, tek te konsumi, mundojnë që ta kenë sa më cilësor. Kurse neve të kundërtën. Ne kemi më shumë mundje të krijojmë ato pallatet e bukura, edhe ato plazhet artificial. Ato është di halla e Jonit që rëra që është këtu është rëra e detit. Edhe e përdorin dhe për reumatizëm, njerëzit. Ja t'ju tregoj edhe ju se si është. Ka një ngjyrë shumë të bukur. Dhe kështu është dhe brenda në det, ë? Shikoni. Është një ngjyrë kafe. Se po shifja dje një çift, edhe ata po lyenin fytyrën. E kishin lyer më saktë. E kishin bërë si llaç këtë me ujë dhe kishin lyer fytyrën dhe po rinin. Edhe thash se kam si ç'a shërben. E pyeta që po lyen fytyrën, ta kisha lyer dhe unë. Edhe pse më duket shumë e vështirë ajo pjesa të lyesh fytyrën. Edhe më tha kështu që rëra është komplet rërë e detit edhe shërben për shumë, ka shumë cilësi të mira të cilat shërben. Je kemi gjetur hyrje tjetër edhe kemi marrë për 3 net. Është më tek limani. Ajo që ne gjetëm ishte dhomë gjumi, tualet, guzhina, saloni që ishte bashkë, doja tregoj edhe juve pak më vonë. Kishte pamjen nga deti, domethënë nuk ishte shtrenjtë në krahasim me çmimet e tjera. Të hotelet e tjera tani ishin nga 200 euro, 300 euro, 160 euro bashkë me taksa, se mund të ishte shumë 140 euro, por bashkë me taksa shkonte 160 euro. Edhe çmimet ishin pak të shtrenjta për hotelin, ndaj duhet të rezervuar që më herët, por neve nuk e dinim ku do shkonim, nuk kishim asnjë plan, plus ma pjesa e shtazanisë ishte çdo gjë në ajër dhe ndaj dhe erdhëm kështu pa plan. E erdhëm për të ngrënë dhe erdhëm të kini tjetën që ishim dhe dje në pasë, se mbajtë që të në përgja i mirë dhe ishte edhe ushtëm ishte shumë mirë. Edhe sot në rekomendoj, tha duaj që të merë një, se përësitëm salat greke dhe tha do ju bëj një domatë, dhe tha që se keni provuar në njëherë. Edhe sa po erdi kjo domatë dhe duket që është domatë dhe vëndë të një. Duhet jetë super shishme. Këtu jemi dhe këtu është buka, tjati feta,
Edhe pamja. Morëm nga një kafe, unë mora dhe kafe i natu, së të mbëruam drekën, këtu po vazhdon ka shumë erë dhe nuk e di në qovë se do të gjojë mirë. Më bëri pështybje se është, këtu jemi dita e dytë që po vim, edhe këmi arë edhe njëherë para 6 vitesh. Edhe po merrim kafe tani, dhe ai bëna kjeri doli që ishte shqiptar, po ishte shqiptar zinte atë shqip, dhe nuk ishte tjesht nga një fshat i Sarandës. Edhe direkt, do me thënë, adha dorë, nga përshëndeti, nga mirëpriti shumë, edhe faktë kafe t'i kemi të qerasura nga nerve, dhe më thënë shumë pozitiv. Bravo. Më ngeli më gati, ta shenë, shumë djali mirë. Më imaginoni që neve vetëm dita e dytë, edhe thjesht tregoj, do me thënë, respekt. Besoj se sot do rrim pak më pak, jo aq gjatë sa dje, se dje kemi ditën ora 8, sepse era është e tmerrshme, dallë ka, do thot as deti nuk e shijojmë, kështu që ndërkohë këta u kënaqën, si të shihni, mbarojnë kur ka dallë. Kështë shkuën mëndja për një akullore. Në fakt doja nga jo. Kështë këshok. Më këtua mua beti vjetëshëm. Sepse edhe vjetë e kemi bërdu mua betë bashkë. Ku po e thoshja që se qëtë ajo akullore që është që betë këshok. Nuk e ti kam bërë Instagramën në YouTube. Dhe prapsë nuk po më vje në mërë se si përqurë. Nuk po e fute një sajte me prapë. Se ka zjatu disa ditë, ajo dhe sa u gjendë. Mora me Kinder Bueno edhe me jogurt. Me futa, shumë e mirë, jo. Perfekta. Sot jam djegur nga këmët poshtë, sepse nga që nuk këthehem do të me kuris, normalisht. Edhe qëfar bëjnë, mundoheshe që të vjetë një hije që mos të mërvinde djeli të pak të nërë të para njërë të barkun. Edhe jam djegur nga gjurje poshtë, për balë, nga nga për balë, të merë, shumë keqë. Kështë të adhimi do kemë në shpimë. Një për gocët që më kanë shkuar dhe në Instagram, për gocët të cilat janë 7 zanë dhe më kanë shkuar dhe në Instagram dhe më kanë pyetur që a futesh në det, si a bënë, fakti nga dielli a rrugësh e tjere tjere. Të njeja, ato që këshilla që unë mund të japë, janë këto. Gjithmonë në det futem, në pishin nuk janë futet dhe nuk kam dërmën që të futem. Në det normalisht mirë është mos të rri shumë afër edhe njerëzve, si në qësë të ka shumë njerëz afër, mundohi që t'i jeshtë pak e distancuar. Por që deti është det, gjithsesi, pishina është problematike për pjesën e mikrobeve, baktereve, gjitha me ratë. Për pjesën e diellit, në fakt unë jam ruajtur shumë, që do të thotë, SPF-n e përdorë për barkun, e lyë gjithmonë me SPF-n, dhe nuk kam ditë fare në diell, barku njërë nuk e kam ditë fare në diell gjatë ditës, vetëm nga ora 6, 6 me të grego që kam qenë këtu, që do thotë në ora 5, dhe gjithmonë shumë dje ka qenë edhe në bazdite, ka qenë dielli shumë i fort, dhe unë prapë hodha diçka të barkë sipër për të mbuluar barkun, sepse në tjede me dorë ku ngrothet, nxethet shumë, ndërsa sot shumë ishe shumë njërë, dhe kam ditë kur gja bas dite kam dhejtë më të në djelë, një një orë kam dhejtë para dhe më anash të brapa së këthejmë i të të në, se shumë e pjesë, ca në dhejtë, ca këthejmë. Sa më ka vërmali që të këthejmë më brapa edhe të marë reze, ose të shtrijem, ose të flëvë me parkë. Kjo është e për pjesën se si më dojmë që të ruëm, se të janë dhe gjirat më të sikleshme edhe për bebin, në me thënë infekcione që mund të marrë që e tjera. Ta një të shpesojmë që nuk do të kemi marrë infekcione.
Rezervuam për nesër aty, se kemi diku tek 2 minuta larg shtëpisë. Dhe shezonat ata të zinj që tregova ishin 15 euro, kurse ajo që ishte si dopjo e bardha, atë rezervojoni, ishte 30 euro. Po e kemi shumë afër, kështu që ishte super. Edhe këtu ka goxha plazhe, ha? Ja dhe të regoj pak edhe hyrjen. Kjo është pamja që kemi nga balkoni. Pra, është ky limani këtu, që mund të marrësh këto anijet për të përshëtitje ose varka, siç po bëjnë aty. Edhe kjo është spija. Ne jemi sipër. Te gati i tretë. Mirëmëngjesi nga dita tjetër, jemi zhuar shumë herët. Kam edituar videon dhe tani po uploadohet, por që nuk do të uploadohet dot, sepse unë do heq telefonin, jam me hotspot, nuk po punon Wi-Fi mirë, edhe ka nisur dita kështu rëmuj sot. Kam ja 2 orë që po editoj, ndërkohë u mora pak me shpinë sepse dije kemi qenë super të lodhur, edhe sistemova pak gjërat tona. Edhe tani bëra gati për në plazh, dhe do i tregoj pak edhe vendin. Duke qenë se edhe sistemuam për çë. Tani do e nis nga sallo, nga kuzhina. Kuzhina, këtu kemi një lavatriçe, këtu është mikrovala, tani ku lajm enët, soba. Këtu kemi gjitha çfarë duan tostiera, për kafen, frigoriferi është aty. Këtu ke kafe edhe qumësht, sheqer, çaj. Në frigorifer gjithmonë lihet një shishe ujë e pa hapur normalisht. Është ajo aty, se këtë kemi lënë. Këtu kemi disa lëng portokalli, të cilat i mora unë duke qenë se duhet që të pi hekurin, edhe e shoqëroj me të. Këtu janë disa libra, një komodin, sipër është televizori, tavolinë e vogël, aty është divani, kompjuteri që po editoja unë, këtu është tavolina e bukës, edhe ky është balkoni i parë, si janë dy balkone. Dhe të i tregoj edhe pamjen. Pamja është fantastike, unë. Këtu është një tavolin. Ja dhe vëndi. Këtu më dhe meren varka për të bërshetitja. Edhe në plazh që të shkojmë sot është t'i kuptej. Kurse këtu jemi tek dhoma e gjumit. Pra dhoma e gjumit dhe saloni lidhen nga balkoni. Kjo është dhoma, tu kemi komodin, edhe tu kemi komodin, ora, tu është krevati, edhe suzet e mija sësaj pastrova pak,
Këtu kemi kondicionerin. Tere balkonit, këtu janë disa varse. Këtu është tjetër dritare, por ne e kemi mbyllur që mos të duket ka jashtë natën, sepse i rrethuar kudo dhe normalisht duket. Këtu është një pasqyrë që është tmerr, të tregon skandal. Dollapi. Te dollapi kemi peshira të tjerë, kemi çaçaf të tjerë, shapka, kemi ilaç për myshkonja, hekurin, janë disa varse të tjera. Edhe ja, këtu është shanda e plazhit që po e bëj gati unë tani. Kjo është dhoma. Është stil grek. Kshu i kanë stilet grekët. Tani kalojmë tek tualeti. Ka këtë vaskën. Tualeti ka një dritare. Edhe ta. Ja ku jam dhe unë, këtu është rëmujës po pesha gati unë. Kjo është dhoma. Tani, kjo hyrje është shumë e mirë për mendimin tim dhe për çmimin që ka, edhe për vendi ku ndodhet, sepse nuk e lëvizin fare makinën, vetëm nëse do na duhet të shkojmë në një plazh larg. Sepse i kemi të gjitha afër, çdo gjë që këtu poshtë ke, sepse këtu fshat është normalisht dhe afër i ke. Ke qoftë shëtitoren, qoftë restorantet, qoftë lokalet, qoftë plazhe këtu që janë shumë të mirë dhe aty do të shkojmë sot. I ke të gjitha gjërat afër, vetëm furë e bukës që ha mëngjesin mund të jetë 6 minuta larg, që unë ndiej sa zhvap kur shkoj edhe shkoj kështu rëng rëng e kaputur. Tani këtu kemi edhe 54 minuta thot, që duhet ta plotohet. O zot, më shumë mundsi do lë telefonin këtu që të lidhet me të vazhdoj të jetë lidhur me hotspot, e do të shkojmë te plazhi te Joni, dhe do të vi përsëri më vonë për të marr telefonin se nuk kam zgjedhje tjetër. Është e çuditshme, dhe kjo po më çudita do të diskutoja edhe me Joni, që ka turista, por prapë, është një lloj qetësie këtu njerëz. Nuk e di, do me thonë, nuk është e pashpjegueshme, nuk është ajo zhurma e tmerrshme, ajo rrëmuja që bëhet për shkakun dhe në Sarandë kur ka turista apo në vendet e tjera. Është shumë qetë. Do me thonë, tamam qetësohesh dhe relaksohesh. Jo, shifeni, plazhet janë plot, nuk ka muzikë. Njerëzit tamam relaksohen. Do të thonë është ja, ajo që unë kërkoj, gjithçka që unë kërkoj. Që të kuptohemi, sepse unë insistoj kur themi që pushimet jashtë më pëlqejnë shumë më shumë. Tani ka dhe vende jashtë janë shumë rrëmuje, por paktën në këtu në Greqi, edhe ku ishim vjet, që ishim në po më vjen fjala tani, vendi, ishte shumë qetë. Ky ku janë këto shëtsën dhe zinë që do të rinë sot. Marim në gjesin, sepse këtu ka vetëm një furë, ju a thashmë duket, një supermarket, çdo gjë është me një tek, dhe më thënë dhe në tha halë joni që a i supermarketi ka 20 vite që është, dhe është shumë e çuditshme që nuk është hap një tjetër, ose që nuk është një furë tjetër. Di që në ndodhi dje, dje në dark, se kam thua që më dje me editime, dhe thash isha dhe i lodhë nga plajë, se plajë ju e dini që të lodhë shumë, edhe i thash që onit e diqke, duke që nësë ndikëm dhe dhe në orë 7 gjusë në plajë, të thash po, si më diqka për të ngërën, e ham në shpi, vëm në një film, Netflix në kompjuter, edhe rrim në shpi sot, që të marrin dhe pak veten. Okej, okay, të joni. Edhe, kërkonim online për të bërshu, për të bërë në një delivery suflaj që ose në një që, së kishte. Delioni poshtë, kërkon me radhë,
gjithë, jo, nuk bëjmë delivery, nuk bëjmë delivery, nuk mund të marrësh pick-up, as pick-up, dhe në të asë ti merje ti vetë. Vetëm që se do t'ule shku. Dhe kjo shumë që t'i shme. Se cila është arsyeja, ka vajtë, mund t'i vajtë në 10 vënde, edhe të 10 i kanë thënë dhe inti në që. Dhe në fund, ishte një shqiptarë, dhe edhe i shqiptari i tha jo, i tha nuk mund të marrësh me vete, vetëm të ulesh këtu. Dhe unë akoma dhe tani nuk e kam kuptuar arsyen se pse këta nuk t'i japin këtu me vete. I thoshte jo, ne po doja paguaj dy fysha, mana, ne i dhe... Jo, nuk ki shans. Në që diqme. E mund që shku mund t'ja bërë një supply që t'je. A i shkesh. E se përfundim, morëm pizë. Edhe pizën unë se këshin bërë fare dhe mirë t'je pizën, nuk më pëqohë. Edhe nuk është e hëngra shumë pak. Hajde. Kani përshkon jonit e fura. Po i bje shku të i tha... Ja, nga kjo rrua të i. Edhe të në marrë në një brioche, në një gjë të mirë për të ngrënë, se unë nuk kam bërë asë një gjë dhe është këtë gjavon. Ndërkohë vazhdoj të jem pa telefon, se telefonin e kam lënë tek shtëpia që të shkarkoj dhe video. Edhe po riko tani. Më duket vetja, e shikni sa të lidhur jemi me telefonin, po më duket vetja kota, një ndërkoj që këshu duhet jemi, duhet të rinë të shiojmë vëndin, natyrën, detin, pa telefon. Kjo vëndi që kemi njërë këtu është shumë i pastër, shumë i ngrohtë, por ka gura të vegjël, edhe në momentin që të hysh dhe është pak i besishëm, se unë nuk kam hyrë akoma, po përshof njerëzit që kanë vështirësi kur po hynë. Se zdoj kemi do të në qita të mirat. Neve këshim rezervuar ato të bartën aty që ishte dopjo dhe ajo kështon dhe 30 euro. Ku shkuam që të shtërën e përshirat, pan që ishte shumë pis. Ishte të mersi shumë pis. Ta një pis nuk jende këto, për janë të zeza dhe nuk duken dhe të pak në hajt mo. Ose imbulon, si që është mbuluar ta një kjo edhe ajo, imbulon në mënyrë që nuk do të kosh fare të pisë këllot, ku ndërsa ajo, duke që nëse ishte dopë kjo, asuk mbullohaj dopë. Plus, kër e shifja ato ashtu të neveritej, edhe i thamë saj gotës që, se ne këshim rezervuar që dje, a vjen shumë kesh, por do në duhet të ulemi të një nga këto tjera, se shumë pisë. Nuk keni fajta ajo, këshu është se vinë ta të huaj ta, turistë, edhe ulen ta, dhe nuk bën asë përshira, edhe bëjnë zhullë aty, ta. Pak të na mirë kuptoj, se mos fillonin që jo, ju e keni rezervuar ande këti. Dhe jemi ullur këtu tani. Doja të shtoja edhe diçka tjetër, një gjë tjetër që po mbyn pushtypje këtu, që nuk është për mirë kjo pjesa, është fakti që shezlonat janë shumë afër njëra tjetër. Dhe më thënë shqitani, që bëhet, në gjithu. Kam të një largësi që kam me Jonin, këtu në krah, të një largësi kam dhe me shezlonin tjetër. Edhe Jonin të një largësi ka dhe me shezlonin tjetër. Dhe më thënë, jemi gjithë në radhë, reshtë. Kjo pjesa nuk është aq mirë se nuk e fare privatije shumë në gjithu. Ti ne kishe këtu. Ja, po ke marketin pra. Ja, këtu këtu në gjithu. Ato do të thosh, ja. A jemi të lumë të rasë në erdi buka. Në në që brioshë është në bështë. Nësë bëni që ju dhe, nësë kini nërës. Ju që një shtëtë dëmë, më falni. Unë fakt nuk kam nëpë. Nuk para kam patë shumë rallë, shumë rallë. Shishyrë të dhoti që se kam patë. Se dhe nëpësi më duhet mua dhe që di sa do të fundoja. Një pak të vilet. Sa të lezeshme që janë. Shumë për familjarë që janë shumë veta. Ta dhe vini bënim pushime. Shumë të lezeshme. Erdi momenti që të tregoj pak të çfarë kam tek çanta e plazhit.
çfarë marrim zakonisht me veten. Afër ose larg hoteli, nuk ka rëndësi. Ne këto i marrim gjithmonë. Janë dy peshqirat që janë të shtruar. Dhe pjesa tjetër, kemi këtu mbaj karikusat, karikusi telefonit, karikusi kamerës. Ta i ndështot e një karikus tjetër, i cili është i kësaj freskuses, që vendosët e ka të kuvëndin, dhe kjo është një blerje zgjuar. Gjithashtu duhet që të marrë edhe një karikus portabël, që janë këto karikusat që janë i karikon në shtëpi, edhe kjo duhet marrë se zbën duhet blerë. Kam portofolin tim, kam pastrusin e syzeve, i cili është i spray, edhe kjo peceta. Bashk, kutia ka edhe këtë që është për në qoftë se të janë liruar për shumë syzet, i shtrëngon, besoj se për të është, ose kam përku në njëherë. Kam letrat e lagura që janë këto që janë me disinfektant antibakterial. Tu kam të çantën që këtu kam futur ilaçet, vitaminat, hekurin, janë të gjitha këtu, magnezium, ato që përdorën në shtatzani, edhe vatët që i hoqa dhe i futa këtu, duke shenë se hodhen dhe të nuk doja që të rezikoja që të binin. Është kjo gjepi i vogël, që kjo këtu që s'ka. Mund t'jer një 6-7 kjo, lipkjoze, lapsa, cilat janë. Është kjo, njudi, është kjo zbuci buzga i shalotës, që është fantastik. Kam një laps, roz, një kaf, është kjo të endi që është me shkëllqim, është dhe kjo i diorit. Kjetër, kemi fill dentar, kemi patiza, kemi letra, kemi një kapse, tu kemi qesat makinës të shpisë të hyrje. Kënoni se sa gjyra mban një çantë plajshë, më përnë pa fund. Qas ka këtu bërnda. Tani është të zanishti, nuk e mban asë i vetë çantë. Po prisë e reagim tani. Edhe në mërë ishte dhe të bëtoja dhe ndjërësi, sa rova duhe që të ikshë në tjerë këtu të tavolinë, rova që të pregoja edhe këto patire që janë brënda në qanë. Po ti u betove më. Ti u betove më. Ua që i pa besi që është. Në besa kam fa. Në të për kokët. Në për e që parë. Jo për kokët. Se përfundim në mundi. Por më ka mundur me hile, nuk është më ka mundur, më ka mundur të tamam, me të drejtë. Po me hile pra, se një hile, në moment që të kam kapur hilen, do të ti ke bërë dhe hile të tjera. Dhe hile të poshtë pitoria. Unë gjithë si darkën do t'a japë sot. Se basin e këshin vënd me darkën sot. Sot në dëham su faqë, se di nuk këngëm do të. Sepse ishin, nuk venim do të pikap, kështu që do shkojmë. Edhe, do e marim, do ham aty. Do të qoj të suflar, gjiri ko me shtrejnët. Gjevën të bërë? Tek, jo, ne thamëm, që para se të losim që da unë suflashe. Se më ka shku mundja për gjiro të tash. Unë jam e të drejtë, nuk ma shtroj, asë manipuloj. Ka një ku po pojese të gjithë nga plashi. Jo një është ullë të ajë tjetëri se të është hije edhe është ora diku tek afër shtatës. Unë s'kam pik baterija në telefon se këshu është po të rishë gjithë ditë në telefon baron. Dorim edhe pak se tani i marë e zetu. Ja, tani i marë në qikre se këtu të barë për sëpse më parë në të nëhotë të tjera nuk rritë duke që në serezet nuk janë të forto, nuk janë të mira. Edhe do të ikim në shtëpi që të bëjmë një dush, të bëjmë i gati, edhe që të dalim të hapë barkun një orë.
dolëm, vrap me zi priste. Dola unë thë, do të presë poshta, hajde. Konsian meshkujt, rekoj pak kompleksin i cili nata, janë vila, shkon 1000 euro. Duket që, e diku të dalojnë që është super luks të që tek këto, ullinja këto, jeta? Ullinja këto? Manatara. Është i mërzitur se i arritur flokët. Do të qëti flokët. I thash qëti këtu, i thash se të shkojnë 30 euro. Shifeni pak, kjo është kompleks, ja të atë regoj këshu. Ta këthej kamerën. Okej, okay, këtu të gjitha këto vilat janë më luksoze të kjo zonë. Ja, shifeni se janë truqet e ullinjë. Dajte mund që aty të dalohë dhe më të një qërë. Që janë super të shtrejnëta. Ja, këta janë vilat, e këto vilat kushtojnë nata, kushtojnë rreth, jo rreth, po 1000 euro nata. Edhe pastruse, do më thënë, sanitaret, vinë 3 herë në ditë. Me pak fjalë, se po na tregon të halla e Jonit, me pak fjalë i thash është, me, i thonë kësaj me të bezdis sanitarja që të vjenë aty të shërbej 3 herë në ditë, e kuptat? Po 1000 euro. Kush mund të paguaj 1000 euro? Çan këta bosa? Se ne 100 euro dhe na dhimsen. Nejse. Ka dhe këshu. Ne nuk kemi akoma, akoma s'kemi arritur. Me të dhimsen t'i blen freskuze, 7 euro t'i nëzë lira. Po 7 euro vë gjerë me zemra ime. Lekte burit, punon burit. Lekte burit. O, vëdek shë, unë lekte tua. Kuptoni? Ja. Me u ka të ndisë nga lekte burit me zënë gojë edhe 7 euro shin. Ah, thuaj. O, oh, si dua, se kam të mjetë. Sa qift romantik që jemi. O, oh, ja, do e të regoj pak restorantin, supermarketin, që është këtu, se është vetëm një, edhe qast ka këtu. Ke qef të hyrë, se të blesh një vdolok. Ja, këtu e bleva dhe atë freskusen. Një. Hyrë supermarketin ma, edhe këtu gjenë qëto legjia. E erdhëm këtu, por përpresim radhën, sepse ka shumë radhë, sepse mbahet. Mbahet se një nga vendet më të mira, nuk të zoti që të paguaj unë sot. O, sot. Është super full. Ja, jam 50 tjerë që janë ulur aty nga mbrapa, po presin të ulen dhe ata. O do ta marrat 50 që kjo do bie do vdes. 50 euro, so vaje të hash ti më. Sa të top do hash? Sa të bëm të vdes. Vetëm do të marr ti 50. Do pyesim pa kush është menuja më e shtrenjtë që ka kjo. Ai sta. Ja, pra dhe dashur miq. Se tani po filmon Joni dhe duke që nga kamera që s'po e mbar mirë. Fatura. Ky është portofoli im. Nuk ka jep lekët, lej lafe. Ja, lej lafe se... Ma pive gjaku. Se ka burra këtu, do ishte. Jemi në regu e bastin. Jemi okej. Okej. Është për yjet e mi, jo për palën tjetër, e cila është një përqindje shumë e vogël që janë shumë negativ. Dhe këtë sjarim do e bëj pak për këtë palën e voçkël. Dhe nuk e bëj më, sepse realisht që ndonjëherë habitem me njerëzit, habitem me negativët, me
faktin se deri ku shkon negativiteti disa njerëzve, ndoshta dhe xhelozia, sepse të lidhura bash janë këto, që bëjnë komente dhe të japin mend, a thosë se ti s'ke mend, edhe pse 31 vjeç që arri deri këtu s'ke mend dhe pret disa nga anë e anës që si një fare me të dhënë të mend. Pikë së pari, gjithmonë ku më është bërë një sugjerim, më është dhënë një këshill, e kam pranuar dhe kam falenderuar, sepse në shpeshherë jam unë ajo që kërkoj këshilla, sugjerime dhe gjithmonë i kam mirëpritur. Edhe gjithmonë do i mirëpres për sa kohë i jepen në formën e duhur dhe për sa kohë respektohet pala tjetër që në këtë rast jam unë. Pra, mënyra e komunikimit në ditën e sotme, jemi në 2024, se mos ngatrohem, se kur jemi nervat në jetën e ngatrosh, jemi në 2024 dhe mënyra e komunikimit është gjëja bazë në jetën e përditshme. Ndaj, këta njerëz që komunikojnë në këtë lloj forme, tregojnë rreth parë që edukata e tyre është zero. Dhe që në faktin ku edukata e dikujt është zero, unë nuk noi të kem asnjë lloj marrëdhënie. Pika e dytë që dua të diskutoj, se ku i bëj unë pushimet, është zgjedhja ime. Për sa kohë unë i bëj me lekët e xhepit tim, dhe për sa kohë unë i bëj me djersën time, dhe për sa kohë unë punoj gjithë vitin për ato pushime, nuk jam këtu. Dhe nuk mund të jeni ju aty dhe të më tregoni mua se ku do bëj unë pushimet. Besi se kjo është e kuptueshme, siç edhe unë nuk ju tregoj juve se ku të bëni pushimet. Rikthemi pikës A, nëse unë do merre një mesazh ku të më thojë se Matina, shiko se një stoj si tek vendi juaj është dhe vendi në Velipoj e Zëm, apo është dhe vendi në këtu dhe unë do ta sugjeroja të shkojë një herë ta shifje se është shumë bukur etj. Edhe unë do e mendoja që të shkoja nga fakti, nga i mesazh, sepse në fund rikthemi prapë pikës A, komunikimi është gjithçka. Por në moment që mua më tregohet që ti duhet të kontribuosh në vendin tënd, dhe që të kontribuosh duhet të bësh pushime në vendin tënd, edhe shoh negativitet në atë çfarë shkruhet. Më falni, po unë pushime nuk jam për të kontribuar në vendin tim. Sepse në fundit shteti im, që patjetër që unë Shqipërinë e dua shumë, shteti im duhet të mendojë për neve. Pra aq kohë sa neve punojmë, kontribuojmë, paguajmë ka taksat më të larta në vendin ton, duhet të mendojë për ne. Dhe gjë e parë minimale dhe bazë që mund të bëjë shteti është të verifikojë çmimet dhe të marrë masa ndaj çmimeve ekstreme. Por nuk po i futem kësaj gjë se kemi sqaruar në një video tjetër. Kjo e tretë që dua të cek pak është tek fillimi i videos së parë, kam diskutuar për aratisjen në fëmijësa që bënin rinia kur ishin të vegjël vetëm për të pinë një kafe në igumenicë. Dhe normalisht që unë nuk mund të qaj për një histori që tregoj të 30, 40, 50 viteve më herët. Dhe normalisht, aq më tepër kur unë tregoj historinë e burit tim se çfarë bënte për të dalë, për të shkuar me shoqërinë e vet në igumenicë. Nuk e di se si jeni mësuar juve dhe gjithmonë flas për këtë pjesën që e kam menduar këtë çfarë unë dua të them. Ndoshta ju jeni mësuar me njerëz të cilët emocionohen, mundohen të tregojnë sa më shumë emocion, apo nuk e di, unë jam kështu si jam. Do të thënë, unë nuk mund të emocionohem që të shifri juve, kot, do të thënë për juve. Nëse jam shumë emocionuar, unë nuk mund të hap kamerën edhe ta tregoj në kamerë. Unë ose emocionohem gjatë kohës që jam këtu tani, dhe po kujtoj diçka apo, ose nuk mund që të jem duke bërë një bisedë, të emocionohem, të qaj, edhe direkt të hap kamerën për ta treguar, por mua kjo nuk është emocion. Se një njeri emocional nuk mund ta ketë mundjen të hapi kamerën. Kështu e mendoj unë, përsëri. Qofshë e gabuar, shumë bukur, jam e gabuar. Por nuk mund të më thuhet që ti po tallesh me historinë shqiptare. Sepse unë po qeshja në momentin ku unë tregoja bëmat e rinisë shqiptare, se çfarë bënte në atë kohë për një kafe, jo për ata që shkonin për hallet e tyre për të kaluar orën.
nuk e di se pse njerëzit janë kaq negativa dhe u shkon mendja për kaq keq dhe dëshirojnë që këtë negativitet të ta fusin edhe ty. Dhe më thënë, duan që të bëjnë dhe ty të ndihesh sa më keq apo ku dyun, po mua nuk mund të ndihem keq unë, sepse ju jeni negativ dhe ju shkon mendja për gjëra të tilla, sepse unë e di kush jam, e di si jam, e di sa di ta respektoj historinë e popullit tim, që të dashurit e mi që shkruani pa të dhëna tuaja, pa emër mbiemër, që shkruani pa foto, duke pa të lule edhe peme dhe ku dion se qëfar linje në ato foto, dhe mendoni se kërkoni në një menquri, në që se nuk arini do ta kapërdini, ta kapërceni lumëturin e tjetrit, dhe doni sjesi që ta cungoni, ta ndikoni me negativitetin tuaj, bëni mirë që të trajtoni negativitetin tuaj, të shikoni gjërat në mënyrë më të butë, më pozitiv, mendoni që njerëzit nuk janë të gjithë negativ si puna juaj, dhe më besoni që të bëni një jetë shumë të lumtur. Jam zgjatur shumë, jam shposhof, janë gati 7 minuta, kështu që po e mbyllu këtu tashi. Më falni ju pjesa tjetër, të cilët nuk kishit pse ta dëgjoni këtë gjë, por duhet sqaruar sepse po teprohet në një herë. Ndaj, unë dhe do them dhe vetëm këtë të fundit, shumë rallë ju them për të bërë subscribe në kanalin tim. Ju a them shumë rallë këtë të fundit, sepse nuk duaj që të bëj askush nga që ju them unë. Unë duaj që të bëni subscribe sepse ju keni dëshirë të më shihni, ju mësoni diçka nga videot e mia, dhe kush mendon se nuk mëson asnjë nga videot e mia, kush mendon se nuk jam e dura për të ndjekur, nuk ka problem, unë do mbaj këta që kam, do bëj video për këta që kam, që mendojnë që janë pozitive dhe që përcjell pozitivitet, që ndoshta dhe ndihmoj sa do pak. Pjesa tjetër nuk ka problem se nuk kam që dua 40,000 subscribers dhe të kem 40,000 negativ e zëm. Kështu që dua vetëm pozitivitet, ashtu si që dhe në jetën time mbaj marrëdhënie vetëm me njerëz pozitiv dhe rrethin time kam shumë të ngushtë, rrethin tim shoqëror, të njëjtin që dua dhe tek videot e mia. Faleminderit. Tani unë jam bërë gati njerëz. Jam bërë gati sepse sot është dita e fundit dhe dje ishte nata e fundit që ndritëm në Korfuzë. Tani të tiki, Joni ka ikur para dhe ka shkuar për të porositur për të ngrënë, mëngjes. Unë tani të çojem, do të shkoj për të ngrënë. Ora është me të greku të 10:10, që do thotë me orën shqiptare është 9:10. Do të vim në dhomë, do të mbledhim të gjitha gjërat, do të bëhemi gati, do të lëmë dhomën. Dhe do të nisem për Korfuzë, për në qytet, sepse mendoam që ta plazhin sot ta bëjmë aty dhe në mbasdite nga ora 17 greku që bie në orën 6 me shqiptaren, të nisemi për në Sarand me traget. Do të marrim tragetin sot që di ikim. Se do jetë më lehtë edhe më e kollajshme, sepse nga Lefkin vi dhe Ikumenisa i bie pak sa më gjatë. Edhe kështu. Dhe si po presëve të hatë bjoshin e mirë tani, që të mbërsojmë pak. I ka të mbërsojmë pak, se më ndo njëherë këta negativët nuk e di që të i ka të mbërsojmë pak. E ka të në supermarket, që po kërtoj atë reqeli, që më ngrat e koteli para të rozë të për të bani mënë. Më tha halë Joni që ka këtu. Edhe erda që të gjej, se ishte fantastik, ja duhet të rëgjë dhe juve vetë të gjej. Qela që i ka ato tani. Të janë konkuat, a ishtë si rozë. Mërësita se nuk e gjeta, dhe isha fiksuar, nuk që ka fiksimi me atë. Po si për fundim nuk ishte, ndoshta edhe kishte mbaruar, kështu që anullim plani. Thank you.
sa po mbritu në Karfuz, edhe po presim biletat për Sarand. Ja ka shku Joni, ajt për Eurja. Shqyqyrë, se kisha halla, do gjenim vënde. Kisha 5 orë që po kërkoja ku e ka blokajin, nuk po e gjithë të ashtu. A e pra? E di preve? Kështë të vënde? Talë? Me i pas kanë nukur, e kam bërë 15 euro personi. 55 euro makina? Po, kanë rritë makinen. Më para ka qenë 90 euro personi, 29 euro makina. Tani e kam bërë 55 euro makina dhe... 15 euro kanë bërë biletën. Sot që duhet të mendoj që duhet të ikim bas dite edhe më vjen aq që në mërzitem që të duhet të ikim. Një orë e gjysëm, so u qa, hajde ikim qojemi, kemi orë e gjysëm që i borim, po vërdalisemi këtu të porti, edhe tani më në fund, do të futemi brënda në traget, një kushtë trageti, që po ngarkohet, ka shumë veta, edhe, se ka mëna, ka shumë veta, edhe t'i shovër si po vrapojnë t'i gjithë, kushtë t'i hyjë pari, të më thënë, janë gjitha llojet e shteteve, nuk është janë vetëm shqiptarët, ca e DD, po të ishin vetëm nëse ne kështu e kemi me vrap, po janë gjithë, zihen, kusht të hyjë pari. S'ka vënde, më nuk shë. Mime nuk ka vënde lartë, nështë të duan gjithë të rinë lartë. Në base respektojnë ne që imi shtatë zanë, kur të shkojë unë, se po ja mund të ulesh dhe ti dhe përfitosh. Përshëndetje këtu te Kamila. A ju kështë marrë mali për kokusin? Se mua më kështë marrë mali shumë. Më kështë mali të mali për dasimin. Si fini pak më le njëles. Kështë sënë vetëm djali. Kështë sënë vetëm ka arë këshori rivim që ka parë, ka ndetë pak për të, ka dhëmë për të ngrënë. Ja, ja. Ndërko po të gjeni lavatriqet, se kam filluar të i vë lavatriqet me ratë, një bam, me bam, me bam. Nuk kam vënd ku t'i hapë se të i kisha mbaruar gjitha sot, por sa të thahen të parat, këshu me ratë.
Edhe kështu, këthëm në Tiran. Jem këthyër vonë natën, nga ora 12:01 e natës. Edhe ta bërëm tush, ushtrim për gjumë, sot është ditë e re. Edhe unë kam shumë punë sot, sa duhet të rregoj të laj pastroj gjithë shpinë. Edhe pse nuk është se si ishte pastër, por tani kokë ka qenë tu brenda e mbyllur normalisht. Ulu andoj ulu këtej ka bërë qime dunjaja, duhet pastruar komplet kjo pjesa, plus rroba që duhen larë, e do dhe shpia një rifreskim normalisht, se ka qenë e mbyllur disa ditë. Edhe kemi dhe shumë punë për të bërë, për të mbyllur, fund muaj, etë tjera, etë tjera. Ndërko duhet të editoj të këtë video edhe të postoj, edhe të mbyllim kapitullin e pushimeve, sepse do në hapim kapitullit e tjerë, që i merni me mend vet juve, qa kapitullit do jenë, të cila do kemi shumë punë. Dhe ndaj këto pushime na duheshin, që të qetësoheshim pak edhe të startonim me ndryshime që do të kemi në vazhdim. Kështu që ju falenderoj shumë që më keni shoqëruar edhe ju në pushimet e mia, si në Instagram edhe në YouTube. Ju falenderoj për komentet e bukura, shpresoj që ai negativiteti për disa minuta të jetë haruar. Edhe ne të vazhdojmë së bashku, të bëjmë video të bukura, të japim pozitivitet tek njëri tjetri, edhe të vazhdojmë me jetën tonë. Ju falenderoj shumë edhe njerë dhe uroj që të kaloni një javë sa më të mbarë, duke qenë se është dhe fillimi javës së re. Mua! Mirupafshim!